Në mesin e shumë debateve dhe tensioneve në shtëpinë e Big Brother, ka edhe momente të bukura që tërheqin vëmendjen e publikut. Një nga këto momente ka qenë ai mes Brikenës dhe Mateos, të cilët janë parë shumë të afërt, duke emocionuar ndjekësit. Ata janë parë duke biseduar me qetësi dhe duke u përqafuar ngrohtësisht, duke shkëmbyer një puthje që është komentuar shumë. Ky moment ka bërë që shumë ndjekës të shprehen se ata janë një nga çiftet më të bukur të këtij sezoni. Shumë mendojnë se marrëdhënia e tyre duket e sinqertë dhe e qetë, larg dramave dhe konflikteve të banorëve të tjerë. Brikena dhe Mateo shpesh shihen duke mbështetur njëri tjetrin, duke ndarë emocione që shkojnë përtej strategjisë së lojës. Mateo është parë si një mbështetje e fortë, duke u përpjekur ta qetësojë Brikenën në momentet e saj më emocionale. Pikërisht kjo energji pozitive ka bërë që publiku t'i shohë si një çift shumë harmonik dhe ndër më të dashurit. Mbetet për t'u parë se si do të evoluojë raporti mes tyre nën presionin e nominimeve dhe izolimit në javët në vijim. Pavarësisht gjithçkaje, kjo histori dashurie ka sjellë një atmosferë